Vazdojmë lajmet madjërsisht. Shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell beson në arritje të shpejtë marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Sot ministrat e jashtëm të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian diskutuan për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, e atyre u ka raportuar emisari special Miroslav Lajçak, i cili pritet ta vizitoj Kosovën nesër. Lajçak më herët ka thënë se asociacioni komunave me shumicë serbe mbetet temë diskutimi. Shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell beson se arritja e marrëveshjes në mes të Kosovës dhe Serbisë është çështje muajsh e jo vitesh, por se për këtë është i nevojshëm përkushtimi dhe konstruktiviteti i palëve. Ne nuk e formulojmë paraprakisht zgjidhjen, as nuk do e caktojmë afatin artificial për të përshpejtuar procesin, mirë po as nuk dëshirojmë të zvarisim, ka deklaruar Josep Borrell pas takimit të ministrave të jashtëm të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Në takimin ministror të parin me prezencë fizike të ministrave, u diskutua për dialogun mbi normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë, ndërsa Miroslav Lajçak, i dërguar i veçantë për dialog, raportoi para tyre për angazhimet që ai bën në këtë proces. Vetë Borrell pranoi se është dëshmitari faktit se sa jo i lehtë është ky proces, por konfirmoi për kushtimin e Kosovës dhe Serbisë për të vazhduar dialogun. Mbetemi të përkushtuar që të sjellim dialogun në një përmbyllje të suksesshme. Suksesi është kyç jo vetëm për Prishtinën dhe Beogradin, por për rajonin e tërësi. Në takim është shprehur një mbështetje fuqishme për punën që e bën Miroslav Lajçak, ka deklaruar Josep Borrell. Pas raportimit para ministrave të jashtëm evropian, Miroslav Lajçak nëpërmjet rrjeteve sociale rikujtoi se procesi i dialogut është i lidhur me ardhmërinë evropiane të Kosovës dhe Serbisë. Ndryshe, Lajçak pritet që nesër të vizitojë Kosovën. Ishte paralajmëruar edhe më herët se qëllimi i vizitës së tij, si në Prishtinë ashtu edhe Beograd, është, siç thuhet, zhbllokimi i çështjes së asociacionit të komunave serbe në Kosovë, arsye kjo përse po ngjec procesi dhe që nga shtatori nuk janë zhvilluar më takime në nivelin më të lartë politikë.